Këtë të shtunë rifilon emisioni Arratia e Peshkut të Kuq në edicionin e 9 të ti. Personazhi që hap këtë sezon është juristi dhe përkthyesi Kristaq Traja. Gazetari Rezar Tareçi ju fton të ndiqni një arrati përmes fjalës dhe imazheve në vende dhe ngjarje domethënëse për juristin dhe përkthyesin Kristaq Traja. Rruga e mundimshme për të realizuar veten përmes pasioneve të tij të mëdha, si jurisprudenca dhe letërsia, takimi me Shakespeare-in përmes ligjit, të drejtës dhe përkthimit, fëmiria, familja, dëshuria, udhëtimet, pasionet, miqësitë dhe ëndrat ende të pararealizuara të tij. Këtë të shtunë, ora 14 në News 24.